Ministre e Integrimit Europian, Klaudia Gjosha, prezentoi programin IPA 2 ku 4 qarqe të Shqipëris. Pritet të përfitojnë 42 milion euro fonde nga Bashkimi Europian. Nga Vlora, Ministre e Gjosha deklaroi se qëllimi i këti programi a rezultatet e prekshme për komunitetin. Lejonit nënvizoi se ne duhet bashkarisht të bëjnë pa munduron me qëllim që ky program të shndrohet në një zbatues politikash strategjik për zonat e përfshira dhe si mjet efikas qeverisje në mënyrë që puna e bërë deri tani të çohet përpara. Programi do të mbuloj 11 rajone kufitare greke dhe 4 rajone shqiptare, më konkretisht, qarqet e Vlorës, Beratit, Korçës dhe Gjirokastrës. Programi do të fokusohet në dy prioritete që janë mbrojtja e mjedisit, që përfshin edhe infrastrukturën publike si dhe nxitja e ekonomisë lokale.